Zbritja e madhe në Artmotion vjen bashkë me Digitalb. Abonohu në njerën nga Pakot Light, Full apo Premium, duke filluar nga 12-90 euro në muaj dhe shfrytëzo Zbritjen e përfito kanalet e Digitalb. Vizitoni pikat tona të Shitjes apo Thirr në 0800 20 600 dhe informohu për Zbritjet e Pakove. Artmotion, tjetër nivel.